Unë jam ka thënë përgjithësi. Alba. Ai rrenar. Normal, unë jam rrej me 5 vete, 10 vete. A të kanë rrenar, a i ke rrenë që? Po më kanë rrej, i kam rrej. Ti që kom ani mua, më? Por që ky Big Brother bëhet përmes dhomës rrëfimit dhe lojtarët e vetëm janë dhoma e rrëfimit, nuk ka lojtarë tjerë. Mrena këtij Big Brotheri nuk ka diskutim se për nësh si do të hapej çështja atë kanë rreja, i ki rreja, më kanë rreje, se po del video jashtë ty qarkullu, fillon edhe diskutimi brenda. Kjo është pak po e sigurt që këto janë çështjet e dhomës rrëfimit. Kalojmë këtë, çka i duhet Benitës mu bë pjesë e dhomës rrëfimit me diskutu këtë çështje. Çka i duhet një femne me ditë a o rreni mashkull, a kështu duhet me konë mashkulli ideal për një femën, një mashkull që rrejet, bën kriminalitet, bën gjëra ndryshme, nëse i ka bo, nëse janë të tilla, nuk po them që Limi është i tillë. Se s'po më intereson fare çfarë është Limi. Po më intereson logjika e Benitës në këtë çështje pse me bë këtë pyetje.